në opinionin publik. Pra, një non grata që është një mas e cila mund dali për këdo, nuk të do një shtetë dhe nuk është qameti, këtu e trajtuan sikur ka efekt prapaveprues penal. Thuhet i ka bënë një krim se nuk do Amerika. Dhe sot që flasin për Amerikën, shumica e ngatrojnë, domethënë Amerika nuk është Amerika që njohim neve. Amerika është një deep state i cili sot quhen si zionistët. Dhe për ta konkretizuar dhe për ta pasqyruar më mirë që mos të kalojnë fare në konspiracion, ti ke luftën plebishitare që po bën Donald Trump kundër sistemit amerikan. Njëtën formulë që po ndjek demokratat e tjetë, më thonë të majtët, kundër Trumpit që duan ta burgosin sepse me pika e 55-50 donin ta hiqnin sepse ja rrëzoi ajo gjykata tjetër supreme. Kështu që e njëjta gjë që po ndodh në Amerikë, për të kuptuar pak çfarë është non grata, që është çështje lobimi, dhe lobimet Amerika e përdor thjesht hajde më sillni mua disa lek se janë të mia, por unë do kem linjën time, agjendën time sepse e kam të paracaktuar. Si këto titujt e miseve. Domethënë, neve po shohim diçka. Këta po krijojnë një lloj heroi. Po krijojnë një lloj heroi pa dashje, duke dashur me vrah. Edhe unë ja kam thënë para 3 vjetësh, u zgjua Krakeni. Sali Berisha është titan. Nuk është një njeri i cili ti mund ta heqësh me një letër bakalli non grata. Edhe Sali Berisha mund të flasë Endri Shabani e shumë shabanra të tjerë që janë thell të djath, po t'ja korrësh siç pretendojnë. Që kemi 32 vjet neve që shohim Sali Berishën. Edhe mbyll televizorin pra. Zotri. Mos e voto. Ore le Sali Berishën, edhe anatemoje mos jep 0 vota, do ikej se s'ka ku të shkoj. Po sigurisht, nëse s'votohet. Po ti mos nuk ja pengon dot të drejtën legjitime për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Pse? Sepse ti nuk e shikoj që do 32 vjet. Po pse e shikoj që ti 32 vjet Ramën? Ramën ka dalë edhe në pandemi, thoshte Edi jam. Të dilte te frigoriferi, hape frigoriferin për të marrë, dilte Rama, të është e lajduart. A kupton domethënë ça? Domethënë këto lloj pretendimesh që thon jo po se ka 32 vjet, do ke 32 vjet se ka ça jep. Mund të jem un 30 vjeç, edhe nuk dal më në televizor se s'kam ça shes më, nuk kam ça jap më. Jam monoton, jam skarco. Do ikësh se të heq vet sistemi. Po ti s'mund pretendosh do domethënë hajde se po e heqim këtu neve ka 3000 vrasje. Më thoshte ideja e Beqiri ka 3000 vrasje. 3500 është rrumbullakosi. Përmendesh idejën e Beqirit si argument? Argumenti ai është njeriu i cili ka ngrënë bukë 33 vjet në Sali Berisha. Sepse vetëm duke shohur Sali Berishën, nuk lejoj dot të mos e lësh idejën e Beqirit të studiosh. Ideja është simboli antiberishizmit. Jo, të lutem, nuk simboli antiberishizmit. Argumenti ideja, të lutem, se ka. Sot i bashkë, do të i gashkë. Edhe se ju i referuat të rëtirot dita emrave në pas që nuk e shikojnë do të Berisha, nuk pas dhe në kryetërët që unë nuk një mekanizm tjetër për rëse vota. Dhe për të tërke për atyre personajeve që me pretendoj që kanë janë shkolluar aty e këtu e tjera, e pan të vota morën me ndimën e pas edhe të ambasadave të kuqishme. Pra, popli nuk dikohet fare nga ambasadat edhe nga ambasadorët. Se nëse Anglia për të ajsojtë e Shqipëri nga jam atë andor gjeri, o të aseme që qiteriteti më të mafë nuk kam asë një lojë respektin më për atë Anglin. Të aseme që qiteriteti më të mafë. Se në tërti mua më vjenë Shqipëri. Të nuk do fëtemi ke jeta seksuale e ambasadorëve. Jo, po unë jam i konservator, jam i djatë dhe unë do të ashpre me ndimi tim, se pari usë mu të mendoj në gjishë dhe të flakë dyshe do t'i qarë. Por problemi që ndronë që, në tërti mua më vjenë Shqipëri, aleat strategjik dhe më përpundo si investitor strategjik, po gjallë bostë nuk kam pikën e respektit, atë me shumë sinceritet të. Se kjo është gjistoria, u kemë nga erdhën si aleat, dhe da një përpundo si investitor me Megonigalin, me Deribaskën, marrë dhe tokat e pronarve, e tjera, tjera, dhe ja, u qa të mund të një, kjush realiteti, dhe o realiteti në kushtu, e shkikoj për në shkë dhe në të kështu është, e kupta? Ka nërë të kjo, nuk më duke të që mund të largojnë njerëzit me vendime, me procese gjyqtore nga politika. E kuptoj, dakord, kam përshtypjen se do të kemi në fakt një